Kujtja është kjo, nëse nuk i regjistron Komisionin Qendrore Zgjedhje, ju çfarë do bëni? Do dini kundër Partisë Demokratike? Kundër ne jemi Partia Demokratike, zotri. Ne jemi Partia Demokratike. Dakord, në mënyrë hipotetike. Okej. Presim ju pra. Më bëre pyetje, po do një pyetje. Nëse nuk e regjistron Komisioni Qendrore Zgjedhje kandidatët që pretendoni ju, do mbështesi apo do mbështesi Partia Demokratike? Ajo kulla që keni blinduar juve dhe vula që mbas vula, lutem tani, është vula. Ja ka dimë në drejtim. Vazhdo. Të bëre një pyetje drejt për drejt. Ja ata që ngrihen çdo ditë, çdo ditë. Luan, ja punojnë çdo ditë dhe mbajnë. Dëgjoj deklaratën time, Luan. Kandidat pa fare. O Luan, dëgjoj deklaratën time. Dëgjoni dhe të dëgjoj deklaratën time, Luan. Ku është ndryshimi im nga ju? Nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve regjistron kandidat jo ato çka propozon Partia Demokratike, por të Komisionit të rrethëmelimit, unë jam në fushat për të mbështetur ato kandidat. Nëse po them Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk regjistron kandidatët e Komisionit të rrethëmelimit, por kandidatët të Partisë Demokratike, jeni ju pjesë të këtij procesi në mbështetje Partisë Demokratike? Tani më dëgjoj mua. Kaq, në thjesht. Jo, përgjigje. Me përgjigjen. Ne do të mbështesim. Jo, zot i madh, jo zot i madh. Jo, atë kandidat që në primare do të marrë më shumë vota. Ai do të jetë kandidati i Partisë Demokratike. E lëmë atë pjesë ku do të regjistrohet më shumë vota në primare. Finalja më luan, finalja ka rënë. Ne po shkojmë te vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ku do të regjistrohen. Duhet të shojmë atë kandidat që merr më shumë vota në primare, ai kandidat do të vetë të regjistrohet në KQZ. Pavarësisht se ka edhe kandidat zyrtarisht nga Partia Demokratike, nëse ka një vendim, nuk ka një vendim të gjithë Partia Demokratike më i zonjë. Primaret, po i bë Partia Demokratike, në Lushnjë do votohen, janë mbledhur sot atje, do dalin 3-4 kandidatura, janë propozuar nga seksionet, grup seksionet, dhe do të vazhdojnë, do të hyjnë në primaret, do të votohen, do të dalë një kandidat, dhe ai do të regjistrohet në KQZ. Ku është problemi këtu? Ku e ka problemin Dashi? Po jemi problemi është këtu prap. Ku ke të regjistrohet KQZ se po në Lumen se ajo buri. Çfarë është do të ketë një gardë dhe do ketë zgjedhje. Në dallim nga ty, në dallim nga ty po them kët. Nëse KQZ-ja regjistron kandidat të cilët propozon Komisionin e rrethëmelimit, unë jam në fushat të mbështetjes kandidatit. Do hyj në primare, mor zotri, do hyj në primare. Po, në primare do hyj. Dakor, dakor, ka një situatë, jemi në situatë hipotetike, zoti Baçi. Ja ti do më dhon përgjigje. Do janë antarësia e Partisë Demokratike. Ju keni qëllim e propozojnë antarët, ju thoni që antarët, ai që merr më shumë, po nuk është kandidati që themi ne, që vendosim ne, që duam ne, që na pëlqen ne, nuk është joni. Kjo është problemi juaj. Okej. Zotri, do votohet po.